Atë rikthehemi drejt presidentit përsëri në 360 gradë, tema vazhdon të jetë e njëjta. Zaloshja, si perceptohet në opinionin publik shqiptar, po tani këtu, sigurisht ne qendra e botës për ne është Shqipëria, po bota shumë e madhe. Ne na vjen bota edhe në Shqipëri, këto deklarata, këto gjëra. Si perceptohet Shqipëri dhe era fundit që e kam bërë këtë pyetje në një sondazh, 65% e publikut shqiptar ishte pro luftës së NATO-s deri në fitoren e Ukrainës. Pra, mbështetje, jo luftës, se fjala e luftës është e rëndë. Jo, shumë e rëndësishme kjo që theti, po. Mbështetjen e NATO-s ndaj Ukrainës deri në fitoren e Ukrainës. Deri në fitoren e Ukrainës. 65%. 65%. 35% sa mendoj? 35% ishin nga mos gabon 27% ishin që jo nuk duhet vazhduar kjo luftë me fjalë. Dhe ata të tjerët një pjesë që mbetesh ishin nuk e di as ktheja sa ndej. Ndërsa në 6 prill do filloj një sondazh shumë rigoroz në gjithë territorin e vendit, se ky sondazh gjithash është bërë thjesht me SMS 2000 SMS dërguara. Kurse në 6 prill do filloj një sondazh rigoroz në teren, gjithë terenin, nga Konispolin në Sipër Vermosh, për sigurinë kombëtare të Shqipërisë, dhe aty do kem një blok pyetjesh vetëm për në lidhje me Ukrainën. Pra, që me ndonë Shqiptarës për Ukrainën, kushtë sponsorizohet zakonisht kërë për të sondazhe? Ky sondazh sponsorizohet nga FES, që është Frederik Ebert. Don, e ke marrë angazhimin për këtë gjë? Po, po, po. A dhe do vishë të bëshë këne? Po, e kanë ata. Ata që diku duash ti? Jo, ata du të rezultatet e studimit, së është një vërtim... Da marrë në gjithë që po. Jo, ne imi të interesuar të të kemi ty, të thua që... Po, kur të kemë rezultatet, po normalisht ata do të publikohen ato rezultatet për gjithë publikun, dhe përstaj kush doj komenton, një analizon... Ato rezultatet publikohen, po interpretimi jo të kamë shumë rëndësi. Qarë, po duhet bëtë sondaj, duhet publikohet dhe përstaj analizon. Enita, për te... Po më falë, duhet të më diqka për këtët Macronit. Po. Unë s'kam parë tjetë bërë një sondaj rigoroz në lidhje me këtë deklaratën e Macronit, por kam ndjekur se ndjek, puna ime e sondajve, kam ndjek këto sondajet online të medjave kërësore franceze. Po? Pra, sondajet online nuk janë shkencore, po si do qoftë mas impulsin e publikut të atyre që ndjekin medjat franceze. Dhe nuk kam parë dërta një asë një nga këto sondajet online të francezve, që tjetë mbi 50% në mbështetje të kësaj deklaratës Macronit. Pra, publiku francez është relativisht skeptik ndaj një deklaratë të tjilë. Me gjitha dhe duhet bërë një sondazh rigoroz që të pyetën njerëzit për këndet të ndryshmet të situatës që të marrin vesh në mamë sërë ku jetë. Ka dhe një qështë i rejë këtu në këtë problem. Se themi, foli deklaratën Macroni, presidenti Francës, një shtetit fëqishëm. Se bazonit Gojaj ka ushtrinë më të fuqishme në Europë. Futi dhe disa pyka Putini aty. Po të marrësh prodhimin e përgjithshëm të sot. Europa e ka 15.8 trilion dolar. Qartë. Rusia e ka 2.150. Shtete Bashkuara e kanë 25 trilion. Të ardhurat janë për Evropën 35.2 trilion dolar, flasim gjithmonë. Qartë. Rusia ka 15.4, ndërsa Shtetet Bashkuara 76 trilion. Po të shikosh këto të dhëna, që është një bazë fuqishme, edhe për strategjinë që kanë dhe zbatojnë këto shtetet fuqishme, si që janë Franca, apo Anglia, apo Gjermania, kjo ka të bëj me atë që një kundërvënje reale që i vjetë edhe atyre qëfar trajton edhe qëfar thot Putini në kohën e soqme që kërcenon me luftën atomike. Edhe një luft e tilë atomike gati-gati ishte pa mundur, se e kupton që në qëse do të fillojnë këto veprime, bota do të shndrohet në një kasapanë që... Ka që një kryeministër i famshëm angles që nuk beson të se lufta do ndodhte para se dhe vinte Churchill. Pa tjetër. Dhe e humbi
e humbi me turp vendin e vet në histori, që shumë kryeministri Izraeli. Hm? Kush më tha? Kush më ndihmoi? Chamberlain. Chamberlain. E pra, kështu që tani duke duke dëgjuar kërcënime dhe duke thënë që jo, këto janë kërcënime retorike, ka njerëz që besojnë që kërcënime janë kërcënime reale, ne nuk e dim. Megjithatë, do këtë pjesën e Francës them ta mbyllim, por jo pa dhënë një sked çfarë është ushtria franceze. Ne kemi përgatitur një sked, sepse ja bëm respektin deklaratës presidentit të Republikës Franceze, e morëm seriozisht, ashtu siç e morë edhe Putin, ashtu e morën edhe njerëzit e tjerë serioz, megjithëse ka shumë debat dhe replika në Francë dhe asaj, në një herë, kancelari gjermane ftoi, ke pasur një ca pamje që do t'i kemi këtu ke lupat tona, ftoi për takim urgent presidentin Macron, pra do thënë disa deklarata italiane thanë jo, ne semi për dërgim trupash e tjera tjera, por të shohim cila është ushtria franceze. Franca është ndër të parët antar shtetet të NATO-s nga viti 1949. Franca është fuqi bërthamore dhe një nga tre fuqit bërthamore në NATO, së bashku me Shuban dhe Britaninë e Madhe. Ajo zotron 290 mbushje bërthamore me bazë lëshimi në det. Raketa bërthamore ndërkontinentale, M-25, është një raketë lëshuar nga nëndetëse e marinës franceze. Kjo raketë më pasu përmirësua me versionin M-51. Raketa M-51 është një raketë strategjike balistike franceze det-tok, MSBS. Koka e së cilës mund të përmbajë deri në 10 koka bërthamore, secila me një trajektore të pavarur. Forca aktive ushtrisë franceze është rreth 200.000 vet, dhe ajo rezerviste rreth 26.000 vet. Komandanti përgjithshëm i forcave të armatosura është presidenti Emmanuel Macron. Forcat toksore franceze kanë një personel aktiv prej 119.000 vetësh dhe 23.000 rezervistë. Forcat toksore përbëhen nga repartet e këmbësorisë, forcat speciale, parashutizmit, kavaleria e kuracuar, artilerisë, legjioni i të huajve, trupat e këmbësorisë detare, aviacioni lehti i këmbësorisë, Genios e të tjerë. Ajo është e pajisur me 400 tanke, 6700 mjete transporti personeli të blinduara, 90 mjete lëvizse taktike, 100 gryka zjarri 155 mm të lëvizshme, 350 mortaja të kalibrave të ndryshme, mjete transporti, xhaniere, mbështetje dhe urahetëse. Legjioni i të huajve ka një personel prej 9000 vetësh. Ai është i organizuar në regjimente, 8 nga të cilat në Francë dhe 2 në territoret franceze jashtë Europës. Marina ushtarake franceze ka një personel aktiv prej 37.000 vetësh dhe 7.000 rezervistë. Ajo ka në total 180 anije dhe 178 avion. Anijet përfshin 4 nëndetëse me raketa bërthamore, 5 nëndetëse bërthamore sulmi, 1 aeroplan bajtëse, 3 anije tanko desante, 23 destroyer dhe fregata, 16 anije patrulluese, 6 anije të rojes bregdetare, 17 mina heqëse, 2 anije ndihmuese, 3 anije kërkimore, 5 anije hidrografike, 2 rimorkiator oqeanik dhe shumë anije të tjera patrulluese bregdetare, mbështetëse dhe stërvitore. Avionët e marinës janë kryesisht Rafael M, luftarak, Hawk-i të luftës elektronike, si dhe avion dhe helikopter transporti, mbështetës dhe stërvitor. Baza detare përfshin 4 baza kryesore në territorin francez, si dhe 9 bazat të tjera më të vogla jashtë. Forcat ajrore dhe hapsinore franceze kanë një personel aktiv prej 41.000 vetësh, 520 avion dhe 41 satelit. Ajo ka 26 baza ajrore në territorin e Francës dhe 10 jashtë. Forca ajrore ka në inventar rreth 200 avion luftarak sulmi, 4 të luftës elektronike, 17 avion cisterna, 96 avion transporti ushtarak dhe VIP, 73 helikopter, si dhe një numër avionësh dhe helikopterësh stërvitor dhe drone. Atëherë, kjo ishte ushtria franceze, si mbas skedave, sigurisht nuk se... nuk jo të gjithë janë kureshtarë për këtë gjëra, por sot është koha e këtyre gjërave. Më shkruan Enika Bazit, të cilën e falenderoj që u shkëput, me gjithë u shkëput nga Skype-i,
studiuse në Paris e shkencave politike, që pavarësisht kësaj ushtrie kaq të madhe, jo se thot ajo shumë, thot zhej, sipas sondazheve të fundit, 75% e francezëve janë kundër luftës. Pra, çdo të thot, Zalozhnja, 75% janë kundër luftës, pavarësisht kësaj ushtrie kaq të shëndritshme. Duhet kemi parasysh tani un po futem ke sektori im, pse këtu janë gjithë ushtarak, po un po futem ke sektori politik. Duhet kemi parasysh që Macroni ka disa vite, mos themi dekadë, që është ka Le Penin përballë. Le Pen është pozicionuar, Marie Le Pen është pozicionuar që në fillim pro Putinit. Madje partia e saj, fushata e saj elektorale para disa vitesh u financua nga një bankë ruse. Mori kredit të një bankë ruse, pra. Dhe Macroni do, si shduket, kjo është interpretimi im, nga pikpamja politike elektorale, do të pozicionohet qartazi që është një fajkua anti-Putin për të vënë përballë me Le Penin e cila dihet që është pro-Putin. Tani, me të vërtet, shumica franceze janë kundër luftës, dhe janë kundër idesë për të quar trupa franceze në Ukrainë, por Macroni po duket që po fuqizon atë pjesë të elektoratit që është anti-Putin. Pavarësisht se ata mund mos duan që ushtria franceze të shkojnë në Ukrainë, po të paktën, ai do ta izoloj, si thua, elektoralisht do ta izoloj Le Penin tek ai sektori i vet që është pro Putin. Dakor, e lëm Francën në atë të vetën, vetëm një kolonel, një frazë dua kolonel Toci, një frazë dua nga ju që ta ndërpresë këtë lidhje tjetër me Skand, duke ju falendëruar pafundësisht për këtë kontribut. Si çfarë atmosfere është tani që flasim në vendet baltike që janë shumë afër Rusisë. Pra, është ky gjë dalë alarmizmi, vore ka deklarata nga Polonia, nga Lituania, do të thonë ka një tension shumë të madh. Si lexoj unë, aty ku je ti, si e lexon ti? Po ta shikojmë këtu me duke vazhduar bisedën që ju po bënim në studio për deklaratën e Macronit. Deklarata e Macronit në këtë cep të Europës ose të Aleancës NATO-s është lexuar dhe dëgjuar me shumë kujdes. Thjesht, unë do të them dinamikën, kryetarja parlamentit e Lituanisë, para disa ditësh, do të konsideron dhe deklaratën e Macronit si një thyrje akullit. Këtu të gjithë mendojnë që të gjitha opsionet janë mbi tavolin, edhe opsioni dërgimeve të forcave të armatosura, një ditë në Ukrainë. Dhe Macroni, nëse do të, ju nuk e përmendët në atë puntatën e shkurtër, por Macroni ka thënë që ne në Europë nuk është mirë të vendosim vijet kuqe. Pra në të shkuarën është thënë që nga Gjermania që nuk do dërgojmë tanke, nuk do dërgojmë F-16, nuk do dërgojmë këtë dhe nuk do dërgojmë dhe sisteme Taurus. Por në realitet ka diçka që po zhvillohet. Nuk është e pa klasifikuar, është e klasifikuar. Djalem kohës dhe të shohim. Por ata që janë kundra Macronit, si Le Pen dhe tjera, janë kundra paqes dhe të ardhmës sigurt të Europës. Kjo është një nga deklaratat të që thohet të thuhet këtu. Janë të gjithë në këtë koncept të globit, janë të gjithë në mbështetje të deklaratës Macronit. Kolonel, faleminderit. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj në këtë emision. Atë, Enida, ne do kalojmë në një temë tjetër, por po ta bëj ty pyetjen e parë për këtë temë tjetër, do i lutem regjistrit të vendosi temën tjetër, familja Trump merë qelsat e Sazan. Pra kaluam natyrshëm nga një situat shumë luftarake, Franca, Macroni, ishte para se kohës në Shqipëri, e tja tjera tek një ish bazë ushtarake e braktisur, që do shëndrohet në një ishull e argëtimit turistik. Si e shef ti jeni da këto? Unë parimisht jam për zhvillimin e Shqipërisë, pavarësisht faktit se kemi të bëjmë me ishullin e Sazanit apo jo. Dinamika e lajmit, që erdhin, në fakt erdhin ata në oqeanin, nuk është erdhin nga ne mbrënda, është një projekt ideje që lidhet me Sazanin për të shndërruar në një bazë
turistike tashmë nga ish bazë ushtarake dhe për t'i dhënë një hov edhe turizmit shqiptar. Unë parimisht jam pro këtyre iniciativave sepse tek e fundit ne nuk jemi një vend i fuqishëm që të mund të arrim të zhvillojmë vetë ato që mund t'jenë resurset tona. Dhe të vi një investim me një vlerë që flitet rreth 1 miliard dolar në një nga ishujt më të bukur të Mezeut me një natyrë dhe për të ruajtur, sepse ideja është që të ruhet dhe presupozohet që projekti do ta ruajë atë që është biodiversiteti i atij ishulli, pra kjo duhet patur parasysh, se ka shumë dezinformim në këtë pjesë. Por unë shoh pozitivisht. Jo për gjë, po ai vërtet ishte një ishull që shërbente në aspektin strategjik gjatë kohës. Ishte, sepse është demilitarizuar dhe që u hoq edhe nga pjesa e zonës ushtarake, në mos gabo diku nga viti 2015. Ti fol vetëm për konceptin. Do thonë që e kanë heshtur. Për këtë lloj e quan ti këtë e quan progres. Unë personalisht investohet në një ishull i cili mund t'i sjellë Shqipërisë, dhe këtu duhet parë transparenca e komunikimit, sepse ndoshta këtu është edhe problemi. Është krijuar. Sa transparent është qeveria me publikun, me ne të gjithë, për një pasuri kombëtare që duhet thjesht sqaruar detajet, por parimisht jam dakord. Sa ka filluar loja, sepse kemi parimisht jam dakord. Investigim të New York Times-it, pastaj një deklaratë Ramës dje që konfirmon një projekt ide, por se dëgjoj se mendojnë ushtaraket. Do të thotë nga Goçaj. Ishulli Sazanit tani është më ajo do të themi është muri mbrojtësi i vlorës si ka qenë dikur? Shiko, do të sqarojmë një gjë. Vazhdon të jetë, pra, nuk është demilitarizuar i gjithë ishulli. Një pjesë e ishullit është demilitarizuar. Pjesa tjetër vazhdon të jetë bazë ushtarake, janë vendosur radarët e marinës për kontrollet e marinës, kontrollin detar. Biles edhe vjet në tetor, Ministria e Mbrojtjes bërë një tender për 100 ca mijë eurosh për pajisjen e kësaj baze me panele diellore për të mbajtur gjeneratorët që radarët jenë 24 orë në punë, sepse nuk ishin 24 orë në punë. Kupto. Vazhdon të mbetet pjesë ushtarake dhe është edhe po mirë, radarët nuk është ato që do hiqen nëse po vazhdon edhe të jetë zonë mbrojtur. Pra, me një vendim të qeverisë Berishë në 2010, Sazani dhe Karburuni janë shpallur zonë mbrojtur, pjesa ujore, zonë mbrojtur. Dhe është rritur dhe me vendim të edhe të Berishë edhe të Ramës në 2022 është rritur kjo zonë edhe brenda Sazanit. Është rritur me hektare, diçka e tillë. Po, po, po. Ja, që ky lajm ka dalë ka 40 tonë. Ka 40 tonë që ka dalë lajmi nga Berisha skemi në. E para është thjesht një bisedë, pra është një ide dhe nuk është akoma një diçka. Jo, nuk besoj se është më shumë. Megjithatë, duhet, siç e tha zonja, duhet të qenë transparent, pra për sa kohë po jep këtë ishu. Okej. Pra, për sa kohë? Pra, në parim nuk e kundra që të jepet, por problemi është të shohim çfarë do ndodhë. Çfarë do të shohim? Dhe kjo ky lajm i kësaj përcaktohet se për çfarë po ndërtohet aeroporti i Vlorës. Pra aeroporti i Vlorës po ndërtohet për familjen Trump, sepse avioni Trump nuk mund të ulet në Rinas, po duhet ulet në Vlorë. Po mirë, sepse gjë tjetër nuk ka për të ardhur. Ja të dëgjojmë ushtarak, ja të dëgjojmë. Po, nanaj. Po jo, te ata fillojnë nga ky pohimi i fundit. Nuk ndodh ajo për familjen Trump. Ajo është një objekt që e klasifikon Shqipërinë nga vendet do filloj rruga drejt përparimit e zhvillimit të jashtëzakonshëm. Nësa problemi... Një resort turistik nuk qon drejt zhvillimit të jashtëzakonshëm. Ja të jashtëzakonshëm në perspektiva ajo do tjetë. Dhe ne në gëzon në radhë par ajo pohimi i kryeministrit, edhe mua personalisht më gëzon, që shtron problemin, asë njerë dhe në asë një kusht, nuk do të ketë tjetërsim të pronave, ato do tjenë prona shqiptare. Nuk do të shiten. Çështja është që ato të jepet bet një procedurë, do me thënë, reale për komunikuar me popullin. Kolonel, më syrë ke këto ty të transparenca, se ka të tjeqe me, ti hyrë ke, ajo, ke nostalgji ushtarake? Unë kam nostalgji të jashtëzakonshme për atë ishull, po aji do tjetë një ishull sa turistik, aji këtë po edhe ushtarak, nuk do tjeqet, në asë mënyrë, nuk e gjykoj dhe nuk e mendoj kur që mundet të bëhet në ndryshimi tillë. Po si mund të rinë bashkë edhe turizmi dhe... Shumë kollaj mund të rinë. A ishtë një ishull i math. I math, a një ishtë... I thej i math dhe të da duhet në Sazani i math. Êshtë ishull i vetë më i madhi për ne. Për ne, jesh i vetë më i madhi. I math është. Edhe për të pasur turizmin, edhe për të pasur funksionin e tia, si një avampost në detin Adriatik, që ka... E kuptova dhe më përqeu tendenca e ote. Për të gjëmë një... Kapitent rangut partë të marinës njërë, njërë si marinarë. Zëti Zhej, e para duhet të dim që Sazani që i vetëmi ishull që ka Shqipëria.
Grecia ka 6.000 i trajton si kur ka një, ne kemi një, duhet i trajtojmë si kur kemi një, jo si kur kemi 6.000. Kjo është qështje e parë. E dyta, zona e Vlorës dhe ishulli Sazanit janë hapsira më e rëndësishme strategjike e Shqipërisë. Ato që japin Shqipërisë pozicionin geostrategjik janë pikërisht gjuhë Vlorës dhe Sazani. Sazani ishë mbrojtësi i gjuhë të Vlorës. Ka një histori 200 vjeçare Sazani dhe gjuhë Vlorës si përplasje e 7 fuqive rajonale dhe globale detare. Që nga viti 1800, që vazhdon me Venedikasit, Greket, Britanikët, Italianët, Meran, Rusë, Sovjetikët, Gjermanët, etj. Deri sa e morëm përfundimisht Shqipëria, ka marë në 27-ën, përfundimisht, që e kështë të sajmë. Sovjetikët janë më vonë. Më vonë. Pra, jo, është përplasja, po the përplasja interesave. Tani, falë, bëj një pytje, kush ma thot një pytje historike? Në kone përplasës që ne patëm, ku ishte baza Rusë e Vlorës, baza e Traktatit të Varshavës? Rusët ishte në ose ne? Tani, Sazani, e kishin vetëm ne, apo kishin dhe Rusët? Atere, të tasjaroj, në dy marveshjet janë bërë me Sovjetikët të 57-ën dhe në 59-ën, në mënyrë të gabuar interpretohet marveshjet për bazën e Pashalimanit. Jo, thot marveshja për bazën e Vlorës. Bazën e Vlorës filon nga Pashalimani dhe mbaron në Sazan, si pas termave që ka marveshja. E 57-ës dhe 59-ës. Pra, janë trajtuar një loj, si që është trajtuar në protokollin në konferencën e ambasadorve në Londër, në 15-ën, që ju dha Italisë, Sazani, Gjuhë Vlorës dhe rethinat e ti. Pra, kjo është e gjitha një hapësirë strategjike. Dhe se tilë do shumë kujdes. Por, thelbi që ndronë, që e para, ne nuk dim nëse është akoma i ushtris, apo jo, se kjo është ndorët presidenti, që ka bërë. E kanë zirë nga plani për hapjes, apo jo. Në qofë se nuk e kanë zirë, të gjitha këto diskutime që bëjnë nuk kanë asë një vlerë, se nuk jepet do. Dhe dyta... Se presidenti të thua që nuk e firmos atë? Presidenti... E firmos presidenti, nuk ka problem. Nuk ka problem presidenti. Nuk e dim nëse e ka firmos. Nuk e dim. Dhe dyta... Ishulli Sazanit nuk mund të jepet brënda natës. Mund vëllë do të presë, sepse ndoshta këto informacione që ne nuk i kemi, i kemi marrë ne, si redaksi dhe i kemi në një sket. Pra, unë kam një sket, që kemi vërgati, projekti për Sazanin nga Kushner. Kushner është dhëndri i Donald Trumpit, të onë ka marrë vajzën e presidentit të kaluar të Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe një nga pretendentëve më kryesorë të garës presidenciale të këti vidi. Në fakt, zëllosh janë se ti do të alosh panelin në bas taj teme, ti kështë bëjnë një shkrim shumë të hidhur që Rama do thënë mori në përmjet ti koncesioni që ti e bërë fakt, mori dhe mbështetjen e arshme të Trumpit. Jo, a i dëgjohë. O redzova këtë ty të njëse. Pobra, për Rama... Për djallëzit e tua, dili zot vetë, zotë ri. Thelbi i shkrimit tim, thotë që Rama është një lojtar e njohur në politikë, dhe që duke parë se si po shkon gara në Amerikë, ku fati i zjedhë do përcaktua dhe në tre shtete, praktikisht. Në tre shtete, Michigan, Pennsylvania dhe Wisconsin. Dhe aty gara është me 0.1-0.2%. Të hymi Michelle Obama në lojë? Nuk, është praktikisht këta dy janë. Presidenti Biden me ishë presidentin Trump. Dhe duke qënë se gara është ka që ngusht me 0.2-0.3-0.5% në këto tre shtete që përcaktojnë fatin e zgjedhjeve, Rama si tu është si një lojtar i vjetër politik të një, po i delt keqës pare që në qofë se me administratën e Biden ne dim që Rama ka mardhoni shumë mira me Blinkenin që është sekretar i shtetit dhe me tjere tjere. Por aji, po i delt keqës pare. Ti me donë që këtu kemi një biznes të ndërthurur me politikën dhe me geopolitikën. Unë gjithmonë shofë për anën politike. Dikush ushtarakët shofë në anën ushtarakët. Por, nga pikpamja politike, në qofë se unë do isha këshiltar i një kreministri, i cili... Jeti, je pak.
Jo, je, jo por, këshëtar, po je influencuos. Jo, nuk me sondazhet e tua. Po lese Rama nuk. Me sondazhet e tua orientohet. Ka të tjerë sondazhist Rama, po. Ka të tjerë. Po ka të tjerë tani, dëgjoj mua, po. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë as për mua, as për. Mendoj që mos i bër xheloz për të tjerët. Ë. Rama, dëgjoj, Rama është Rama dhe Berisha, të dy, mos ja amaku. Se këta të tjerët Tosnano, të dy këta janë lojtarë të fortë politik. Shkurt Muhabeti do të thotë, më jep esencën, zotëri. Po ti më ndërhyn, do të them. Thelbi përfundimtar është që për mua Rama shef një mundësi jo të vogël, madje mund të them të madhe, që Trumpi të rikthehet në shpinë e bardhë dhe dhëndri i Trumpit, vajza e Trumpit, dhe të dy këta, edhe vajza dhe dhëndri. Trumpi ka qenë shumë i angazhuar në fushatë politike të Trumpit, të vjerit, të Donaldit. Këta kanë qenë njerëzit kryesor shtëpisë bardhë. Vetëm se këto... Dhe mos harrojmë tjetër, dhe Richard Grenell, që është një nga njerëzit që ka probabilitetin më të madh të jetë sekretari i shtetit, në qoftë se Trumpi shkon në shpinë e bardhë. Probabiliteti është i madh që kjo. Analiza jote ka vetëm një pikë. Do më jap të qenë se mos mëshë të bëbë dhe vëra mund të ta mbrosh. Sipas informacionit që unë ka, vajza e Donaldit, se kush po ndihmon me emrin se nuk jam shumë Ivanka. Ivanka ka 2-3 vjet që vjen në Shqipëri. Së mos në zonës Sarandës, etj. Po, Grenell ka, Richard Grenell ka shëtitur për këto zonë. Pra, në qoftë se Sazani nuk është një gjë tërheqëse nga ana turistike, nuk vjen tjetër 1 miliard dollar aty. Dhe si ka parashikuar tani se, e kupton, duket sikur ky Rama bën gjithë konspiracionin e mëdhaj me këtë, e kanë përqyrat, ata ja kanë lyp. Kryeministri shqiptar, po jo se ja kemi vënë në pjatë, nuk e di. Po duket e pabesueshme, jo për gjë se. Mund të kishte qenë një investitor tjetër komplet tjetër, mund të ishte nga Estonia, kot po themi. Ku është pra se? Por ndërmjet atij sigurisht Trumpit do japim ne. Pra, ku do të ishte? Ajo që po them unë është kjo. Edhe po ta bësh referendum ti. Kur e kanë sunduar gjithë këto vende le të jetë edhe një amerikan fund. Ivanka Trump, edhe Jared Kushner, Richard Grenell. Këta të tre njerëz kanë ardhur, kanë një fond për 3 miliard dollarësh, ku ka financuar, 2 miliard i ka financuar fondi shtetror i Arabisë Saudite, dhe 1 miliard tjera i ka Katari dhe fondi shtetror i Katari dhe i Emiratet Bashkuar Arabe. Pra kanë 3 miliard dollarë të cilat ata do t'i investojnë në kjo kompani, pra që kanë krijuar, do t'i investojnë në vendet ndryshme dhe nga vendet që kanë parë në Shqipëri, i ka të rrequr vëmendjen dhe ju është dukur dhe kanë bërë dhe studime ndoshta, Sazani dhe kjo Zvërneci janë dy zona ku mund të bëhen rezorte luksoze. Dhe në Beograd... Por pse valla, Greqia ka 6000 ish, Po, shift ku është diferenca e madhe. Të shkosh në Greqi, aty dikush ka një pronë, do merresh me pronarin e topës. A, tu është pronar shteti? Tu është pronar shteti, ja je për 99 vjetë, ose nuk e di çfarë marrveshje. Okej, do ta shohim në skenën. Edhe në Beograd. Lar qoftë. Është në Beograd. Në edhe 90 vjet, sepse është investime këtu. Është në 90 vjet. Në përgjithësi se ku është afati kohor, nuk është se nuk do ndërtoshin. Më fal. Gjë luksoze të atilla të thosh mbas 25 vjetësh do e prishë. Minimumi do 90 vjet. Po nuk prishet, pra, 99 vjet, pra, jo se, këtu në Shqipëri ka ndonë sa praktike, që e merë për 99 vjet, pas në të dhe pas e vjet, e thua që e privatizohet. Ha? Shqipëja, publicitet. 20 vjet, është. 20-25 vjet, po? 20 vjet është privatizohet. Nuk e dija, jo është tjetër punë.